Mas ka hyrë një tjetër kategori biznesmeni që nuk ishte lidhje me krimin. Këtë po thotë tjetër gjë Anila. Okay, mund të pas ndonjë, por tendenca në filles në 2005 okay, ishte vërtet hyrje njerëz nga biznesi. Nuk dua ti numëroj. Atëherë në 2011-ën kishte një tjetër proces. Partia Socialiste e cila nuk fitonte dot në asnjë pjesë të komunave dhe në bashkitë e mëdhaja në veri dhe duke gjithçka ndryshonte me blu komplet veriu dhe e kuqe komplet jugu, atëherë bëri një ndryshim. Dhe pikërisht 2011-a ishte kishte edhe një batut në atë kohë që të gjithë kandidatët e Partisë Socialiste në gjitha komunat e veriut ishin të kërkuar nga policia. Kishte një pjesë të madhe që arritën. Ata dolën jashtë sistemit në një moment. Mirë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në atë kohë i pranoi sepse nuk ishte një ligj dekriminalizimi, kur u vu dekriminalizimi, u vu me disa pengesa, me disa mënyra e tjera të tjera. Dhe kishte shumë probleme. 2011 solli probleme më të mëdha, të cilat vazhduan më pas në zgjedhje dhe në zgjedhje dhe në zgjedhje. Asnjëherë nuk u mor mas. Më pas, nëse ata fituan një mandat, fituan 2 apo fituan 3, nuk i heq dot më nga politika sepse tani janë dhe të pastër në mënyrën e tyre të certifikuar për ta mbyllur, për t'ia lënë radhën. Të dyja rastet që përmendëm, unë i shoh si rastësi. Ti shikon si rastësi? Absolutisht. Të parën po një. Me moment? Të parën po. Sepse kishin vite që hetoheshin dhe para erdhi nga, jo nga një hetim, as i prokurorisë, as i policisë. Erdhi nga një penduar. Por arsyet e tij, sepse qysh pati një dëshirë për ta çuar këtë proces, procesin ndaj çapjave, pati një dëshirë të spakut, ato kishte një të penduar për këtë histori dhe ne do shohim dhe pjesën tjetër të penduarit tjetër që është Dumani. Sepse dhe për ato që tha Dumani, spaku do t'i dueshin 100 vite dhe nuk do gjende kur do të prova për të arritur në ato çështje të cilat ne shpresojmë që drejtësia t'i kaloj. Pra dhe prova... Pra kësa i ka arru koha, thua ti. Erdi koha dosjes burgimit për jetëshëm të çapjave. Sepse ishte rodhi nga një i penduar më së shumti. Nuk rodhi dhe vjen, do më thënë, vjen dhe dënimi është për një vrasje cila ka ndodhur në 2012. Por timing, koha, pse ndodh tani, ka lexim apo jo, është një vendim i cili kur ndodh tani, sepse evitohet, ndodhi, do të lexohet edhe ndodhi, politikisht? Vendimi mund të jetë i sjell në kohë më shpejt dhe mund të përkoj me zgjedhjet. Absolutisht, sen, absolutisht, sen, absolutisht. Sen. Por si çështje, ishte një çështje e cila rrodhi si nga rastësia. Është evoluar xhanum në atë logjik, por problemi është koha në të cilën ka ndodhur. Koha u dha vendimi. Koha në të cilën u dha vendimi. Por gjithsesi ky është një në të cilën kapet absolutisht sot, mund të ketë një sinjal.